të bëhemi gati për betejën ndaj Dragamonz. Dragamonz. Hyrja në Dragamonz. Në rregull, Dax. Kjo është. Çdo gjë është në vij. Ti gështu do emposhës kundështarin tënd me një sulm të till, apo do humbësh gjithë shka. Është tani ose kur, bëj ose vdis, që të gjithë mbështeten tek ti. Faktikisht, Dax, që të gjithë janë larguar. Sepse kjo është një ndeshje për trajnim, kur do të pushosh së foluri kaq shumë. Tani, si një grup lideri që jam i Dragamonz, të komandoj ty... Rrit fuqin tënde! E po mirë, më falë mjeshtër Peros, thjeshtë se ishte shumë emocionuar. Në regull, ja ku po shkoj tani, valë gjuetarës! Kunder sulë, niveli jakullit! Mbledja e fuqizimi! Po është në thellësi! Shiko tani! Kunder sulë, sulmi i goditës! Kjo ishte shumë mirë, apo jo mjeshtër Peros? Sigurisht, por jo mjaftosha armaturën ngrirëse! Buroj! Dhe qëfar më suam për sot? E po, që kjo akull redukton ëntjen. Sepse kështu është. Ti e di mirë, mjeshtër Peros. Do të paguaja për trajnimin që të isha më i avë dhe të lejoja që të ikja nga gjithë territori dhe... të eksploroja pjesën e mbetur të Dragamonz. Dragamonët nuk duhet të ndahen në grupe të veçuara. More, Dax! Po, por ne të gjithë adhurojmë të ndeshemi. Unë nuk e kuptoj, pse nuk mund të jemi së bashku këtu? Nuk është vendyt për ta kuptuar këtë, duhet të qëndosh këtu në mbretërinë e rufesë së kthetrave, ku siguria është e para. Mirë, mjeshtër Peros. Edi. Por kjo nuk do të thotë që unë jam dakord. Pas së gjithash. Asnjëri nuk ka për të qenë më i miri që luan me siguri. Hey. Kush është aty?